Reforma në drejtësi është një nga rastet kur dështimi për të ngritur një sistem të pavarur drejtësie, në mënyrë që ligjit veproj një loj për gjithë, vulloset nga kryetari i këshillit të lartë prokurorisë. Me votën e Gent Ibrahimit, i cili përfaqëson interesat e Edi Ramës në organin më të lartë vendimarrës për prokurorinë në sistem, është emëruar në mënyrë antikushtetuese dhe pa veting bashkëshorti i ish-ministres Edi Ramës, deputetes Ermonela Felaj. Rasti i Bledar Valikajt, merita e vetme të cilit është lidhja bashkëshortore me deputeten Edi Ramës, përbën një provë skandaloze se si organet e reja të drejtësisë shkelin hapur kushtetutën për t'i shërbyer pushtetit kryeministrit përmes kapjes politike të çdo lloj halke të sistemit të drejtësisë. Emrimi i burrit të deputetes socialiste është haptazi në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet e reformës në drejtësi, së paku në dy pika. Së pari, kushtetuta e detyron KLP-n, Këshillin e Lartë Prokurorisë, të emëroj si prokuror vetëm një person i cili ka përfunduar me sukses shkollën e magjistraturës. Burri i deputetes së Edi Ramës nuk e ka përfunduar shkollën e magjistraturës. Së dyti, kushtetuta e detyron Këshillin e Lartë Prokurorisë të emëroj një prokuror vetëm pas përfundimit me sukses të vetingut. Burri i deputetes së Edi Ramës nuk ka kaluar as fare në veting. Përdorimi politik i organeve të reja të drejtësisë, edhe i vetingut, është arsyeja, është shkaku i cili shpjegon sot pse 63% e shqiptarve nuk besojnë më tek vetingu dhe tek pastrimi i sistemit të drejtësisë. Shqiptarve ju premtua se reforma në drejtësi do të zgjidhte problemet e mëdha të vendit. Politikanët e korruptuar do të nënshkoheshin, krimi do të merrte dënimin e merituar nga drejtësia e reformuar. E vetmja gjë që po ndodh është se gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar po mbahen në sistem. Se politikanët e korruptuar dhe krimi i organizuar janë të paprekshëm dhe se sistemi i drejtësisë vazhdon të funksionojë vetëm për familjarët e pushtetarëve. Nëse reforma në drejtësi u bë për të emëruar pa veting dhe mënyrë antikushtetuese burrin e Ermonela Felajt, atëherë ajo ja ka arritur qëllimin. Edi Rama sot në sistemin e drejtësisë ka edhe një ushtar të tij të përbetuar, burrin e deputetes të tij. Faleminderit.